Mirë mbrëma, miqtë dashur të emisionit Prive, mirë se po takohemi sërish bashkë edhe këtë shtunë. Mbrëmjen e sotme e nisim me një material i cili ndodhi javën e kaluar, ku në një vend u mblodhi një numër i madh i yleve. Krejt kjo fal dasmës së menaxherit të showbizit shqiptar Jetmir Agaj. Si ishte atmosfera Prive u asjell nga afër, gjithashtu kush e uroi dhe kujt i ngeli hatri me neve. E ndjekim bashkë në vijim. Sezoni veror përfundoi, por me të jo dhe të gjitha dasmat. Për fillim tetor ishte rezervuar një veçantë që mblodhi si rallëher shumicën e VIP-ave në një vend. S'kishte si të ndodhte ndryshe kur martohet menaxheri showbizit Jetmir Agaj. Ai ditë më parë kur orzoi dashurinë me Izabelën në një atmosferë elektrizuese, ku musafirët u treguan të sakt duke ardhur një nga një pa shumë vënesa. Si që do rendi, kutia zarfave në hyrje. Ne morëm përshtypjet e tyre duke filluar nga Roberti, që na u hatrua për informacionet që i kishim dhënë me pamje konkrete për gjatë muajit gusht. Koni, po bëni montazha? Ja, montazha s'bojnë. Ajtë, kom ja u qitë në dimensionin temën e. Ne e presim, po montazha s'bojnë, a fotën e kom shkrep vetë. Nuk kopët me femna, Roberti i kom femnat të veni. Në këtë aspekt? Po, që shio jetë mirë i po martuat, sonte. A te une? Si une, qëfar, kër i martuat, une e me rollin, se ka posa të solën tjetër. E shumëzoj rastin me a uru martesën jetë mirët, jetë mirën i djall, i kanëshëm, me një sens të humorit, kam u knaq, edhe familja nusës, edhe nusja, kështë që i dëshirej të në natë mirat, që kam u i mardë, mas kësaj darsme. Kësa i rrë dhe vetë? Erdha me shukun tem Barletin, edhe ajo është single, edhe... Edhe të single? Po, te kolegët, s'ka lidhja, adin qysh do kofë, së në shtë në përdoqës ma shumë edhe së mbjen me shku vere, se jam i në zonën me punë të mija, po, sa mija që ka bon shtatorë, edhe në shtatorë po ta martu. Se kërre gosht, së të vjen kërkësh, sa lek i kumë shti në zarfë, qysh i shti në krejtë, 50 euro i kumë shti. Kjo është një farë sistemi shumë mirë që ka orë, se këtë në herë në i bishin ka 20 si servisa. Këtë një që leshin do filgjonat kofeve, normal, si pas mundësive, po kjo është sistem amerikan, do me thonë, e pagun karikën tone, pjatën tone. Edhe qëtë në Barleti ishte në ka 50 euro, bilektina e që lej falë, së ta shajse në shtasemoni, vesh, që është të. Jetë mirë është njeri i artit, si kurse unë që jam edhe, Nera e din fol një, sa e ki let, në mu, sa e ke pas. Sa është fështirë me dasht, nuk është fështirë, nuk është qysh e bojnë fështirë, është privilegjë, është pak e fështirë. Kur? Për zotin s'po gënjej. Jo, me prish asë njëherë njëtë jo. Kur edhe kur njëtë. Po si kom kalu parimet e... I ka kalu do sfida që Po jetë është këto edhe jetë mirit i them, jo Belës po i them, Izabelës që duhet me pas mirë kuptim ajo për profesionin që e ka aja, i ka kontakt, komunikon me njerëz, me artist, edhe po besoj që ja dalin, sepse Izabela është e Antonetës edhe Sokolit, është vajzë avancuar, është e kohës shumë edhe. Edhe i shala shtohet familja e tyre, me një 2, 3, 4, 5, 6, 7, nipa. Se unë me Jetmirin përvec që e kam shok, kolegë një farë mënyre, unë bashkëpunoj me produksionin e ti, edhe knasje madhe që sante jemi në martesën e ti. Mu pëm kujtohet takimi jo një fundit shkurte ka qenë të një tjetër aheng familjar i familjes të këngëtarës madhe Shyrete Belulje, edhe të kom thonë, Mos pa iri po nga bëndi, qka prita gjatë verës, prita kur u kry sezoni, jo nga i synë e ti, jo diqka, jo mali, thash nga shta edhe djallin e dytë, a ka nga ja hengë rrugës a jo? Nuk e di, edhe pak jo, edhe pak jo. Për ndryshë kjo periudhë, që shke për ty, duke pas për asyqë që mas lindjes nuk është që e ndalje, e konë shumë e kërkume, e konë mini verë, ko gjatë në gjeshën? Po si gjithë mon njerëzit, falimderit që më dunë, edhe une po mundona me mishë shpirt për ta, edhe kjo është ajo që mu po manë edhe po mjep vullnet të pas parasu që më të vërtit është pështirë me fmi, tash për kuptoj edhe kolegët e mi ndoshta ma herët nuk e këm ditë që farë svidi kam pas me qenë edhe në skin ka shumë angazhune edhe njëkosisht
nane, dy fëmijëve, pak e vështirë, mirë po, dashnia e madhe që po madhurojnë të gjithë, edhe ju sidomos, në kom lënë më lodh edhe po vazhdoj. Tere kështu që e kun kogja i përfullin mes tjera shë dhe përshka këton të prives që nuk t'jena alon rahat, prita me kun veti dyte. Pse e kun prit që t'pyti one? Nështë ta që është përkull shumë. Njerë s'ka informata, pa më dhe që. Jo, keni full kogja shumë, e di, edhe jo informatat normali keni... Kogja sakta, nuk të non t'ik non. Jo, po i vjen që për konfirman që je martu. Nuk du me konfirmu asë gjeni herë, deri sa nuk vjen diçka oficiel. E nëse e ke përmu për të gjeni, cila është këshilla jote për jetë mire? Për jetë mirin, qëllë unë e dorsëm s'kën bo alo, po për jetë mirin unë e dëshiroj të anat mirat e vëq me kanë shumë i koptu shumë për gjithë shka edhe komunikimi është mbi gjitha. Komunikimi është nëmër një. Ardian të dorsëm s'kën bo alo që të bjen që kime bu, s'ka të dorën për verën... Ka mundësi që bëjnë a herën në dorsëm. Jo thiri, jo thiri, pa tjetë që dora. Ani, pa ndirit qëllë. A kam pas në e kërkje specifike kështu në pjesën e organizimit strukturës dasmës, në qënë se je edhe pjesë e kësaj pjesë? Zakonisht, dhe më thonë, zakonisht të krejt ceremonia e dasmës, ju e tini për të mirë se edhe ju vetë nëse jeni pjesë e dasmë, a vetë një këmë kanë këmë ullë. Që kjo kënë shtë cilë në maj madhë i vipa, va? Dhe gjëmë, po njës da prej balabashimin për javisha, jetë mirë. Dhe gjëmë, pjesa ma e pështirë është ullja, që e di që vetë e kom përjetu dhe e di që ka është 790 veta për mi ullë mërënda për mërënda salës. E sonte kime pas pak probleme dhe kështu i ndodhe. A për më unë me këta, jo për unë me këta. Po kush, me nënësi, gjithë janë në vendet e veta, në pozicionet e veta. E bukur është, në besoj një natë, e bukur dhe këndshme dhe tje. Lab, do më thonë, kjo dasën vjen pak një mas periudet qëtësie, mujna me thonë për një sezon shumë gjeshën, qysh ka për ty sezoni vera 2023, ke i bere qëtë shumë aspektin e organizime, a pa të na i njari për të mbajtur mend? Se cila periudet ka etapën e vetë, kjo është, do më thonë, po e manë shambullin këto dasën, cila të jonë jashta sezonës, o jonë si qëshia mbitorte. Që vjene, edhe pse sezona ka qene ngarkume, se sezona ka qene mirë, nuk përtojmë që e stën ngarkume, apo e ngarkume, wow, sen, po ka qene sezone e bukur, ka qene sezone mirë, uroj që edhe kjo e dosma cilat janë dherin fund vitit, me shku mënyrë për mrekulli jashtë, qësh duhet. Vetë, sora me pojnë, s'ko marrë vetë, me fatoni një. Së të erdhe me sora. Êshtë të shpej me gocën. E, ma të këtu me fatonin, mës para i sen 3, mes të këtu në të këtu. Para i sen 3, po vjesë. Se jo 2, ma të të këna po bashkë. Jo. A pi bjen që i një këthy bashkë me pënu? Po, kësë me. Industri? Si thua ti? A, ma të unë qëtë mollë në kona ti, edhe kërse kona ti. Pa i kërkom dryshu unë edhe jetë mirë i ka me dryshu për se. Qdo njeri dryshu, po qdo njeri dryshu kërë shpartohet. Po dryshojnë qara, ta shtu kërë nuk pishë. Ma të sekretet. Pas, pas. Qa ke ndryshu? Shumë pak. Ka ndryshu shumë. Ashtë po për të mirë, absolutisht. Gruja e mirë. Shtu që apeshe që apetësave djali mirë. Në basi purit të sukses shumë që ndroj një grua e fort. Mejta e epi një këshilë jetë miret, po ju Izabelës, shfar këshilë në këtë rast? Që të bëhet një burin dëgjushëm dhe një burin mirë për nusën e vetë. Kështu që unë s'pëmuj me imaginu jetë mirin si vëndër serios sante, po që i dëshirojnë këjtë matë mirat e botës. Së është një djallë fantastik. Unë vetëm ju urojë suksese edhe i shala vishka njërë të. Yrja në salë ishte speciale. Për ta bërë dhe Monike ishte përkujdesur bardhi me dedikimin e tij. Më pas, vazhdoja hengu me shkurtën e burakun. Mikrofonit nuk ju ndanë as të tjerë të famshëm pjesëmarrës. Just
Festa vazhdoi deri pas mesnatës, duke ofruar një mbrëmje të paharrueshme për të gjithë të pranishmit. Me trashëgime, çifti i ri. Go up to the next door.